Më shumë se 3 vjet nga ndryshimet kushtetuese që shënjuan nisjen e reformës në drejtësi, vendi nuk ka ende inspektorin e lartë të drejtësisë. Sipas ligjit, ILD është autoriteti që shqyrton ankesat dhe heton gjyqtarët dhe prokurorët e dyshuar për shkelje administrative. Kalimi i filtrit verifikues të KED nga Marcida Xhaferllari çoi në 4 numrin e kandidatëve të lejuar për këtë pozicion. Ajo do të konkurrojë me Artur Malajn, Artur Metanin dhe Eris Hysin. Kandidimi për inspektorin e lartë nuk ju lejua vetëm pretendentit Klodian Rado. Nëse nuk do të ketë një vendim gjykate që rrëzon KED-n për moslejimin e kandidimit të tij, gara mbetet me 4 vet, ndërkohë që ligji kërkon të paktën 5 kandidat. Kjo situatë shton mundësinë e rihapjes së garës nga e para, çka do të shtynte me 3-4 muaj të tjerë ngritjen e ILD-s, një nga institucionet më të rëndësishme të drejtësisë së re. Nga ana tjetër, ankesat ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk ka kush i heton. Burime pranë këshillit të lartë gjyqësor dhe atij të prokurorisë bën me dije për A2CNN se totali i ankesave në pritje të shqyrtimit ka kaluar shifrën 600 dhe ka trend rritës nga dita në ditë. Sipas burimeve, çdo ankesë është protokolluar dhe arkivuar dhe do t'i përcillet inspektoratit pas formimit të tij.